Rozana Rati gjatë një interviste zbuloi se si jeta i ka ndryshuar pas përfundimit të edicionit të 4 të Big Brother VIP Albania. Këngëtarja u shpreh se jeta i ka ndryshuar për mirë 100% pas daljes nga shtëpia më e famshme në Shqipëri, po ashtu ajo zbuloi kritikat që mori nga partneri i saj dhe çfarë i tha ky i fundit për rivalen e saj në lojë Gerta Gixharin. Jeta pas Big Brother ka ndryshuar për mirë, ka ndryshuar 100%. Unë jam një Rozan tjetër dhe kjo fal Bigut, u shpreh Rozana. Kur dole jashtë, çfarë të befasoj më shumë nga reagimet? Rozana: më erdhi shumë mirë për shkrimin që kishte bërë Rozana në rrjetet sociale. Të dyja jemi të rritura dhe me rritjen ton mendojmë dhe sillemi ndryshe. Do e falenderoj shumë pasi në një moment jo shumë të mirë të timin në shtëpi, Rezarta doli dhe vendosi pikat mbi i. Kritikat e komplimenti që të bëri partneri. Rozana: nuk duhet i kishe falur disa njerëz. Komplimenti: ti për mua je më e mira. Ka parë Gertën që më ka lënduar dhe pastaj doli ajo që unë i kërkova Gertës për të kënduar një këngë së bashku. Më shumë e kishte për Gertën, besoj. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.